Një çift turistësh Simon Sadams nga Amerika dhe Janus Sikorski nga Polonia kanë zgjedhur të vizitojnë Shqipërinë në këtë stinë të vitit. Ata në udhëtimin e tyre në vendin ton, kanë zgjedhur të vizitojnë edhe Gjirokastrën, të tërhequr nga arkitektura dhe bukuria që qyteti i Gurt ka. Well, now we live in Switzerland. Zgjodhëm Gjirokastrën pasi e pam atë në rrjetet sociale. Ajo që na pëlqeu fillimisht ishte arkitektura e saj. Kalaja madhështore me banesat që ka nën saj e bëjnë qytetin e Gjirokastrës të duket si një kartolinë e bukur. Gjëja e parë që vizituam në Gjirokastër ishte Kalaja. Ne kemi dy ditë këtu. Tani po vizitojmë pazari. Erdhëm në këtë stin pasi e shijon më shumë udhëtimin. Veç arkitekturës, çifti i ri duket se ka interes të lartë edhe për të njohur me historinë e qytetit. So that was good. Kemi marrë informacione edhe për historinë e Gjirokastrës. Ky qytet ka një histori interesante. Më shumë kemi lexuar rreth saj, por sa po kemi mbritur këtu, na kanë informuar edhe vendasit. Vendasit janë mikpritës. Ata na kanë treguar edhe për historinë e Kalas, e banesave karakteristike dhe disa muzeve që kemi vizituar. Na ka pëlqyer shumë ky qytet. Është mbreslënës. Dy të rinj thonë se Gjirokastrën e vizitojnë për herë të parë, por premtojnë se vitin e ardhshëm do të rikthehen këtu me miqtë e tyre.